Komuna e Gjilanit ka shpallur vitin 2017 si vitin e Idris Seferit dhe atë në 170 vjetorin e lindjes e në 90 vjetorin e vdekjes së kolosit të madh shqiptar. Gjatë këti viti janë bajtur aktivitetet të shumta kulturore, akademike, konkurse letrare e artistike, ndërsa shënimi pritet të kulmoj me vendosjen e shtatorës e erojit Idris Seferi në qendër të qytetit. Këtë e konfirmoi edhe udhëheqësi i sektorit të kulturës pranjësisë së kulturës në komunën e Gjilanit, Kujtim Shahiqi. Ai tha se vendosja do të bëhet më 27 nëntor. Me 27 nëntor do të bëjmë vendosjen e shtatorës e Idris Seferit, e cila është në përgatitje sipër dhe besoj që është caktuar dhe lokacioni ku do të vendoset. Bordi i këti manifestimi ka paraqitur që më 27 nëntor do thotë jetë vendosja e kësaj shtatorës, në 28 do thotë është dita e flamurit, është fest, kështu që e kemi paraqitur këtë ditë. Shahiqi theksoi se për këtë fest të madhe të kombit shqiptar, por edhe në shënim të vitit të Idris Seferit, Komuna e Gjilanit ka ftuar një numër të madh të krerëve institucional nga Kosova, Shqipëria e Maqedonia. Për këtë manifestim ne kemi ftuar shumë bërështetës, kemi ftuar kryetarin e Shqipërisë Ilir Meta, kryetarin e Kosovës Hashim Thaçi, gjithashtu kryekuvendarin e Maqedonisë Talat Xhaferi, gjithashtu kemi ftuar edhe personalitetet ndryshme nga qeveria e Maqedonisë, nga Kosova, nga Shqipëria, do të ketë edhe kryetar, ish kryetar të cilët kanë qenë në Shqipëri, në Maqedoni dhe në Kosovë. Udhëheqësi i kulturës në Gjilan përmendi edhe disa nga aktivitetet kulturore e artistike që do të mbahen në Gjilan përgjatë gjithë ditës festive të 28 nëntorit, për çka ftoi edhe qytetarët e Ardashësit për pjesëmarrje. 28 nëntor gjithashtu kemi përgatitur edhe një program, gjatë tan ditës do të kemi fest, duke filluar nga ora 11 deri në ora 12 kemi paraqitur një orë poetike sa i përket Idris Seferit, e cila do të mbahet në kuvendin komunal këtu në Gjilan. Pastaj gjatë ditës kemi me 28 nëntor në ora 14 është para teatrit, është rock koncerti. Komuna e Gjilanit shpalli këtë vit vitin e Idris Seferit, duke organizuar aktivitete të shumta në nderim të jetës dhe veprës së kolosit dhe kryengrisit të madh shqiptar Idris Seferi. E përkushtim në organizimin e 28 nëntorit ka kërkuar edhe kryetari i Gjilanit Lutfi Aziri, i cili në mbledhjen e fundit të bordit të drejtorëve ka kërkuar nga të gjithë drejtorët e dikastereve përkatëse që sipas përgjegjësive të ndara të kryejnë punët e përcaktuara në mënyrë që 28 nëntori, dita e flamurit, të shënohet denjësisht në Gjilan.